Qendra e Fierit dhe ura e Kishës, e cila u bë shkak për themelimin e qytetit 150 vjet më parë, po transformohen. Mund të thuhet se po ndërtohet për së dyti, pasi kjo zonë historike në dekadat e fundit e humbi atë që arkitektët e quajnë fytyra e qytetit. Betonizimi i qendrës zgjati më shumë se 20 vjet dhe përveç imazhit të shëmtuar, vështirësoi jetën e mirë banorëve nga dalë e lumit Gjanica. Mbas çlirimi u bë prap, kuptohet që zhvillimi bën punën e saj. Kaloi në stil tjetër, për në periudhën e komunizmit u punua me ato parametra urban të shkëlqyer, po nga ana e arkitekturës shalonte, reflektonin varfërinë. Rastësisht ose jo, Fieri u ndërtua në një kryqëzim rrugësh sipas modelit evropian të themelimit të qyteteve. Kjo është ndërroi që në fillimet e tij në qytet tregtar, me peshë të rëndësishme në ekonominë e vendit. Fieri lindi sipas projektit të qytetit evropian. Kur qyteti rilindi në Europë në shekullin 11, rilindi në brigje detare, porte, skela, në ura, në kryqëzime rrugësh në vetë kalime të rëndësishme. Dhe Fieri lindi jo vetëm mbi një urë, po dhe në një kryqëzim të rëndësishëm rrugësh, si që ishte rruga që lidhte Myzeqen, Malakastrën, Beratin, dhe që sot është një nyje e rëndësishme, jo vetëm e transportit automobilistik, por dikur dhe ati e kurudhor. Në 4 vite, arteriet kryesore në Fieri u rehabilituan duke vazhduar me qendrën historike. Aty po punohet njëkohësisht për rehabilitimin e shtratit të lumit Gjanica, parkimet nëntokësore dhe kthimin e qendrës në park të gjelbëruar. Nga Fieri i dikurshëm ka mbetur vetëm disa objekte të viteve 1930, si ish fabrika e miellit e kthyer në galeri arti.